Mirëmëngjesi shikues të nderuar, jeni me edicionin e lajmeve të orës 8 këtu në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Bashkimi Evropian u hoqi vizat edhe serbëve nga Kosova që posedojnë pasaporta ilegale të lëshuara nga shteti serb. Këtë vendim e ka quajtur të padrejtë dhe dekurajues kryeministri i vendit Albin Kurti. Edhe Partia Demokratike e Kosovës ka shprehur pakënaqësi për këtë vendim të BE-s, por kjo parti po e fajson qeverinë e vendit, siç thotë, për shkak të çasjes jo serioze në dialog dhe aleatëve të Kosovës. Kryeministri i vendit Albin Kurti vendimin e Këshillit të Bashkimit Evropian për heqjen e vizave për qytetarët serb të cilët posedojnë pasaporta ilegale e ka quajtur të padrejtë dhe dekurajues. E konsiderojmë të padrejtë, e konsiderojmë të dëmshme dhe gjithashtu dekurajuese për integrimin e serbëve. Sidoqoftë, shteti i Kosovës, Republika jonë demokratike dhe e pavarur, e ka forcuar pasaportën e saj si asnjëherë më parë, ndërka që ne nuk kemi mundësi të mëdha që të ndikojmë tek vendimet e Brukselit. Edhe nga Partia Demokratike e Kosovës kanë shprehur pakënaqësi lidhur me vendimin për liberalizimin e vizave të qytetarëve serbë që jetojnë në Kosovë e të cilët posedojnë pasaporta të lëshuara nga institucionet ilegale serbe. Për këtë vendim të Bashkimit Evropian, PDK po e fajson qeverinë e vendit. Edhe ky vendim ndërkombëtar që vjen si pasojë për Kosovën dje kishte një dhe të vetmën arsye, qeverinë e Kosovës. Që nga dita e pare qeverisës, pushteti aktual ka pas një qasje jo serioze ndaj dialogut dhe aleatëve tonë. Ahmetaj po konsideron se qeveria Kurti nuk ka reaguar në kohë dhe nuk ka insistuar sa duhet që të respektohet marrëveshja e arritur në dialog për lëvizjen e lirë. Ambasadori britanik në Kosovë, Jonathan Hargreaves, ka vizituar dje veriun e vendit. Përmes një postimi në platformën X, ai ka shkruar se vizitën që ju bëri tri komunave në veri, mësoi për shqetësime dhe shpresat e komunitetit serb. Ishte kaq e dobishme kjo vizit për të dëgjuar shqetësime dhe shpresat e komunitetit serb të Kosovës. Pres me padurim të vizitoj edhe shumë herë këtë zonë, ka shkruar ambasadori britanik në Kosovë, Jonathan Hargreaves, në platformën X. Një tërmete ka tronditur Shqipërinë orët e para të mëngjesit të së mërkurës. Raportohet se lëkundjet kanë qenë në magnitud 4.6 të shkallës Richter. Mediet në Shqipëri kanë raportuar si epicendra ka qenë në detin Adriatik, 48 km nga Tirana dhe 35 km nga Durrësi, me një thellësi prej 6.5 km. Tërmeti është ndier edhe në zonat e tjera si Lezhë, Laçë apo Fushkruj, ndërsa ka shkaktuar panik të banorët, kryesisht në zonat afër epicendrës, ku edhe lëkundjet janë ndier më shumë. Komisioni Hetimor Parlamentar për procesin e subvencionimit të blerjes së teksteve shkollore dhe mjeteve mësimore për nxënësit e nivelit të arsimit fillor dhe arsimit të mesëm të ulët për vitin shkollor 2023-2024, edhe sot bën intervistimin e dëshmitarëve Eranda Kumnova Baçi, drejtoria e arsimit të komunës së Gjakovës Fadile Dyla, sekretare përgjithshme e Mashtit dhe Avniri, gjaushtrues detyre i drejtorit të departamentit të arsimit para universitar. Dita e tretë që Komisioni Hetimor Parlamentar po bën intervistimin e disa zyrtarëve të arsimit të komunave të ndryshme të Kosovës. Policia Kosovës ka arrestuar dje 6 persona në një aksion kundër mashtrimeve me patent shofer. Kjo operacion është zhvilluar në Pej, Deçan, Fush Kosovë dhe Prishtinë. Prokurori i rastit, Valbona Disha Haxhosaj, ka konfirmuar se një person është liruar për shkak të gjendjes së rëndë shëndetësore dhe tre personat e tjerë nuk janë hasur në shtëpi. Ndaj 6 personave janë lëshuar vendimet për ndalim, të cilët dyshohen për kryerjen e disa veprave penale. Ka dhënë ndërheqje drejtoresha e shërbimit të fshehtë të Amerikan pas lëshimeve të agjensisë me rastin e tentim vrasjes së ish presidentit Donald Trump në tubimin zgjedhor të 13 korikut.
Drejtoresha e Shërbimit të Fshehtë Amerikan Kimberly Cheetle ka njoftuar se do të jap dorëheqje pas lëshimeve të sigurisë me rastin e tentim vrasjes së ish-presidentit Amerikan Donald Trump në tubimin zgjedhor. Gjatë paraqitjes para Komitetit të Kongresit, drejtoresha Cheetle atentatin e ish-presidentit Trump e kishte përshkruar si dështimin më të madh operacional të shërbimit ndër dekada. Gjatë dëgjimit në këtë komitet, ligjvendësit nga të dy partitë i kishin bërë thirrje asaj që t'jap dorëheqje. Në letrën e saj të dorëheqjes drejtuar kolegëve në shërbimin e fshet, Cheetle ka thënë se misioni i shërbimit është i mbrojë liderët e vendit dhe se merr përgjegjësinë për dështimin e shërbimit. Ndaj dorëheqjes së drejtoreshës së shërbimit sekret, ka reaguar edhe presidenti Joe Biden, i cili përmes një deklarate ka thënë se i është mirënjohës për punën e saj në shërbimin publik. Biden ka bërë të ditur se shumë shpejt do ta cakton kreun e ri të kësaj agjencie. Kujtojmë se në tubimin zgjedhor të mbajtur me 13 korrik, një person u vra, ndërsa 3 të tjerë përfshirë ish-presidentin Trump ishin lënduar. Të nderuar shikues, kaq për këtë edicion të lajmeve, bashkëtakohemi në edicionin e orës 9. Faleminderit për vëmendje, mirupafshim.